Një bised tjetër do t'a zhvillojmë në këtë pjesë të dytë të programit të mëngjesit për një temë të cilën shpesh e diskutojmë në mesin tonë për gratë e Kosovës në promovimin e artit dhe të kulturës. Zakonisht flitet për këto yjet e muzikës, por nuk është vetëm muzika ku gratë kanë kontribuar sa i përket promovimit të artit dhe të kulturës në Kosovë. Prandaj në qendrën informative të Bashkimit Evropian, në qendrën informative dhe kulturore, dhjetori do të përket këtyre grave, të cilët kanë bërë shumë që ta promovojnë artin dhe kulturën e Kosovës dhe do të ketë aktivitete të shumta që do të organizohen gjatë dhjetorit në këtë qendër. Prandaj sot në studio kam ftuar udhëhecën e qendrës informative dhe kulturore të Bashkimit Evropian në Kosovë, zonjën Vjosa Berisha. Mirë mëngjesi dhe mirë se keni ardhur. Mirë mëngjesi, kasime që në ju. Pse Vjosa vendosët që ta organizoni, që dhjetorin t'ua dedikoni këtyre grave të sukseshme? Është muaj i fundit i vitit dhe një atribut shumë i rëndësishëm. Po, pa tjetër, qendra informimit dhe kulturës e Bashkimit Evropian, në fakt edhe në vetë titullin e vetë ka brenda dhe kulturën, për dallim prej qendrave, ndoshta kisha thënë në rajon të cilat e kryjnë këtë punë, dhe brenda misionit tonë, ne mundohemi që të gjejmë edhe aktivitetet ndryshme ku promovohet kultura, por edhe personalitetet të cilat angazhohen në art dhe në kultur. Në këtë, do më thënë, në kuadrë këtyre angazhimeve, aktiviteteve që i bëjmë si qendër, në muajin dhjetor po am të arsyeshme si muaj i fundit vitit, i vitit që të shohim se kush janë personalitetet, do me thënë që sa do pak i kanë kushtu rëndësi me punën e vetë, duke e bërë punën e vetë, i kanë kushtu rëndësi që ta promovojnë edhe Kosovën në aspektin e diplomacisë kulturore, dhe nuk kemi pak, sigurisht nuk kemi pak personalitete të cilët marim pjesë në për festivale, promovojnë filmat e vetë, promovojnë festivalet e ndryshme, kështu që e bom një përmbledhje të personaliteteve të cilat i takojnë kësaj fushë, dhe shumë mirë e the, sigurisht ne jemi shumë krenarë që kryesojnë femrat, qoftë në lëmin e muzikës i kemi duën e rritën, qoftë në sport, do me thonë, me Majlinda Kelmendin, por edhe këtu brenda Kosovës ne kemi shumë personalitetet të cilët ja vlenë të vijen pa edhe të ti informojnë publikun më shumë se qëfar bëhet në lidhje me këtë fushë. Dhe aktivitetet për këtë muaj të rëndësishëm të cilin nua keni dedikuar grave të sukseshme, do të filloni të hënën me një ekspozit të tituluar Klithma e heshtjes së gruas. Po, aty i kemi përzgjedh jo rastisht dy artiste, dy piktore, piktore dhe skulptore në fakt, që merën, do me thënë, me lëmin e artit, janë Mjelma Goranci Firzi dhe Shqipe Kamberi, të cilat me punën e vetë kam pas mundësi që të kenë ekspozita e ashtë vendit, jo vetëm këtë vit, por edhe në vitet tjera, po ashtu përveç asaj, Shqipja ka pas një rast shumë unik, ku përsëri janë bashkuar gratë bashkë, janë bashkuar në një iniciativ, Laura Imami, e cila e ka brendin e vetë syzave dhe është shumë e njoftu në Londër, ka marrë dhe i ka përdor skulpturat e Shqipe Kamberit për promovimin e syzave të veta, duke e plasu brendin e saj New York, në Paris edhe në Londër. Kështu që përmes Laurës, në audiencën se që e vizitojnë sigurisht hapjen apo lansimin e brendit saj, ata kanë mundësi të shojnë edhe artin kosovar në jashtë kufinve të Kosovës. Është mirë kur përkrahen kështu artistët me zeti? Gjithsesi. Përveç kësaj, pastaj e kemi një natë kur do të shfaqet filmi i Morej Raqës. Iniciativa jonë ka qenë që tiftojmë të tre femrat, sepse është një rast unik, që këtë vit për Oscar janë të
u është mundësuar, do me thonë, për mes pjesëmarjes në festivale Lendita Zeqiri dhe More i Roqës, që t'i plasojnë filmat e vetë atje për mundësin e përzgjedhjes në nominimin për Oscar, por edhe Blerta Zeqiri, e cila është përkrahur nga qendra kombëtare, kinematografisë kombëtare, që të shkoj në Oscar. Tani, në përmes këtyre, ne kemi përzgjedhë Moren, që ajo të vijë dhe të nga tregoj për përvojën e vetë në festivali, është një regjisore shumë e re. Është filmi i saj debutues, më duket, dhe ka korë suksese. Ka korë shumë suksese. Pastaj kemi një aktivitet tjetër, këto do t'jenë gjatë javës ardhshme, do me thonë. Të kjo aktivitet tjetër, në fakt, kure pash listën e udhëhecve të këtyre festivale, nuk e kam ditë që udhëheci festivalit, filan festivalit është filan personi, mirë po kure pash që të gjitha janë gra, shkoj me në thashë, wow, se pas analizuas njëherë. Pse i takoj vetë dhe Lamis, sigurisht e udhëheci edhe vetë një festival, këtë fenomen mu i me thonë, se nuk ndodhë shpesh që t'jenë një numër i madhë i grave që t'i udheqin festivale ka që transishme, institucione ka që transishme. Institucionet dhe realisht festivalet dhe organizimet pëthuaj se më transishmet në Kosovë. Po, janë, i kemi përmledhë aty festivalet e filmit, edhe të muzikës, pastaj edhe galerin kombëtare të Kosovës, si institucion publik sigurisht, dhe na janë bo një numër i madhi femnëve, aty i gravi janë një gjashtë më duke t'jemi, është Besa Luzha e Chopin Festivalit, Chopin Piano Festivalit, pastaj është Donika Rudi e Re Muzikës, Nita Deda e Doku Festit, unë do të flasë pak për festivalin Pri Film Fest, pastaj e kemi artën, kështu që jemi një numër i madhë i grave që do të me një moderim prej Arber Selmanit, i cili edhe a i punon në qendrën tonë, do të kemi mundësi të tregojnë pak më shumë se si festivalet e promovojnë Kosovën jashtë vendit, se si e japim na kontributin tonë në këtë aspektin e diplomacisë kulturore. Duke qenë si udhëhecë e Prifestit, mund në japësh ndoshta diçka para konferences, para këti takimi, si ka ndikuar që Prifestit të promovoj Kosovën, të promovoj artin që bëhet këtu dhe festivale që mba në Kosovë jashtë vendit. E di që merë një pjesë në festivale të rëndësishme ndërkombëtare, qofë në Kanë, qofë në Berlinale. Po, para se me diskutu këtë pjesë, do të kisha thonë vetëm diçka që për qendrën, lidhje me qendrën e informimit edhe të kulturës, bashkimit evropian. Si qendrë, këtë e kom marrë, do me thonë, në udhëheqjen tone kemi marrë dikun në fillim të vitit. Kjo qendrë ka një mision shumë transishëm, do me thonë, promovon procesin e integrimeve evropiane, është një ur lidhësën mes publikut kosovar edhe zyrës e bashkimit evropian, kemi shumë aktivitete, aty nuk është vetëm kultura, por është edhe informacioni në shumë fusha se si e bënë përkrajen bashkimi evropian në Kosovë. Me undalë tani të pytja jote, Prifesti pa tjetër që bënë një promovim solid të kulturës kosovare jashtë vendit, sepse si që jam unë ashtu edhe janë edhe udhëheci tjerë të këtyre institucioneve të pavarurat të cilët udhëtojnë për festivalet të ndryshme, takohemi me personalitetet të ndryshme të industrisë filmit dhe kemi mundësi që të flasim më shumë për atës e që ka ndodhë në industrinë e filmit në Kosovë. Mirë pa, ajo që është me rëndësishme, filmbërësit tanë nuk kanë shumë mundësi me udhëtu dhe ne sjellim mjaft personalitete, mjaft profesionist të fushës së industrisë filmit, sjellim gjatë muajve kur organizojmë aktivitetet tona, tjenë këtu si të ndajnë përvojën e tyre profesionale, por edhe të kuptojnë më shumë në lidhje me atë se qka po ndodhë në Kosovë, qfarë loj filma po zhvillohen dhe shqyqyrë unë jam shumë e lumëtën që ne në vitet e fundit kemi po të regojmë një sukses mjaft madhë në lëmin e filmit, kemi mjaft filma që përshfaqen në festivalet transishme
Dhe kjo është pa tjetër edhe një aspekt i diplomacisë kulturore. Vjosa, ne folëm për tri aktivitetet të cilat i keni paralajmëruar. Ekspozita do të qëndrojë e hapur gjatë gjithë ditës? Po, ekspozita do të jetë një muaj e hapur. Ajo do të filloj, do të hapet të hënën. Sigurisht thirrja është e hapur për publikun, kushdo që ka interesim të shoh këtë ekspozitë të shoh, mund të vi prej të hënës e tutje. Pastaj me datën 4 dhjetore e kemi Moren dhe do të kemi edhe aktoren kryesore, Aurita Agushi, aty. Do të shfaqim filmin, do të zhvillojmë një bised me to pas filmit, kurse me datën 5 e kemi panelin. Mirë por nuk do të jetë vetëm kjo, ne kemi bërë edhe ekspozita tjera dhe ma herët, ku nuk ka qenë fokusi vetëm të gratë. Këtë muaj do të mundohemi që t'i gjejmë edhe gratë tjera që t'i japim mundësi të flasin, sepse sigurisht dhjetori është edhe një muaj i festës dhe ne duhet t'a festojmë frytet e punës tonë pa tjetër. Do të thotë, nuk do t'jenë vetëm këto tri aktivitetet, do të ketë edhe aktivitetet të tjera për të cilat sigurisht që do të gjithë të interesuarit mund të informohen për mes faqës suaj në Facebook të Qendrës Informative dhe Kulturore të Bashkimit Evropian. Pa tjetër. Vjosa, nëse keni diçka për të shtuar në fund, sepse në pjesën e fundit të shtunëve kemi një material të cilin... Jo, gjithësësi, Qendra ndodhet në Prishtinë, në qendër qytetit, do me thënë, është e pozicionu me aty në sheshin Ana Terezë. Për balë kinemasa BC, për ata që... Po, edhe kemi edhe qendrën tjetër që është në Mitrovicë të Veriut, Mute Ura, të dyat kanë aktivitete mjaftë, kështu që jenë të hapura për publikun edhe jenë të mirë se ardhur të vini. Faleminderit shumë që ishe pjesë e programit mëngjesit, di që sot do të udhëtoni, kështu që... Faleminderit që nuk ke prituar të vish këtu. Jo, asnjëherë. Faleminderit juve. Faleminderit.